përkushtuar që të kemi një sezon të mbarë për te probleme që kishim në fillim të sezonit për mungesë të burimeve njerëzore, që në një farë mënyre jemi reguluar me alternativën e fundit që kishim në dorë me atë të sjelljet të punëtorve të huaj nga jashtë, kemi sjell nga gjithandej. Përsa i përket çmimeve, janë ato që tha Zaku pak më parë, që ne jemi përshtatur kërkesave të tregut, nuk ka pasur luhatje të çmimeve në hotele, përveç se ajo përqindja humbjes të kursit të euros, që disa subjekte kanë dalë me humbje për shkak të kontratave që kanë kryer para 6 muajve dhe sot s'kanë çfarë të bëjnë atyre kontratave. Pjesa tjetër i ka publikuar pra në një farë mënyre, pavarësisht kursit të euros që i dëmtoi shumë subjekte, pjesa tjetër nuk ka buzuar që të ngrejë çmimet për ta rikuperuar këtë humbje. Pra e them, ndryshe qoftë turizmi detar që ju përmendët pak më parë në Sarand, edhe Vlora po shkon shumë mirë, kemi një fluks turistës që djekin turizmi detar çdo ditë, unë kam edhe një shifër, që ka arritur në 2000 numri turistëve që marrin mjetet lundruse nga Vlora për të vizituar ishullin e Sazanit dhe Gadishtin e Karaburunit. Kemi një të imbushje të asaj që tha Zaku pak më lart për shkak të mungesës së struktura akomoduese si hotele. Janë mbushur apartamentet, do t'ju duket çudi nëse shkoni në shëtitorin e Vlorës në orën e darkës, do thoni ku dolën gjithë ta turistë, sepse nuk kemi kaq hotele, por ja që janë ato apartamentet që ne nuk i kemi të regjistruara, që po thoi se janë mbushur, dhe kjo duket në plazhet publike, në plazhet private, në shëtitoret, në kafet, në restorantet, që numri tyre nuk përkon me numrin e hoteleve që ne kemi të regjistruar. Pra kjo do thotë që kemi dhe shumë struktura akomoduese që janë të pa regjistruara, por që këtë vit janë futur në funksion të plot. Pra në fund të muajit korrik, thuaj se nuk mund të gjejmë dot një vend të lirë në Vlorë, të paktën nga gjithë panorama që ju po jeni duke komunikuar me ne. Ju siguroj që kjo nuk do të gjeni, sepse ne kemi një grup të përbashkët hotelet në Vlorë që koordinojnë kush e ka dhomën e lirë, kush duke është mbushur, dhe kemi bërë stop që para 10 ditës mund të them që nuk komunikojmë se jemi të mbushur. Tani po shpërndajmë në ato apartamente që mund të jenë me distancë nga via bregdetare, të jenë pak më thellë në qytet apo në një fshat, si që janë fshatrat afër Vlorës. Pra, në një farë mënyre, jemi të kënaqur me numrin e turistëve që kanë mbritur deri tani në qytetin e Vlorës.